me thëtë të drejten, ju përgjigja ftesës tuaj për të ardhur këtu, jo thjesht për të bërë një analizë, po për të shprehur dhe një shqetësim për atë që ndodh, sepse në kënd vështrimin tim e gjitha ajo që pëndodh atë është një aventurë rrezikshme. Dhe në ndërkohë marr informacione jo të mira për ditën e nesërme dhe për vazhdimin e do t'ja lëm ditës e nesërme. Unë mund të them këtë që çfarë mund të ndodhi e kam fjalën. Sepse po marr të dhëna që Zoti Kurti do vazhdoj me kokëfortësinë e vet për t'u ballafaquar edhe me serbët sigurisht, po në një farë mënyrë për t'i treguar vendin dhe Shteteve të Bashkuara. Ajo që ka thënë në deklaratën e tij në CNN, ajo që ledova për duke e konsideruar sekretarin e shtetit naiv. Kjo nën kupton shumë, sepse do të thotë që sekretari i shtetit dhe gjithë Shtetet e Bashkuara, gjithë struktura amerikane në Kosovë nuk e ka haberin se çfarë po ndodh dhe çfarë do të ndodhë. Dhe kjo është një aventurë rrezikshme. Unë uroj që ta kem unë gabim dhe miqtë e mi që shprehin shqetësimin për hapat dhe vendimet e Zotit Kurti. Uroj që vërtet të kërkojmë ndjes për ndonjë tejkalim në komentet dhe analizën që kemi bërë. Në fund fundit në fjalën kemi në dorë. Sigurisht. Unë do dëshiroja që Zoti Kurti të mendoj më shumë për stabilitetin e vendit, të mendoj më shumë për ardhmërinë e Kosovës, sesa për egon e ti, sepse çdo politikan dhe çdo njeri ka egon e vet natyrisht, por duhet të ketë një kufi ku më mirë të plagos pak egon e vet sesa të dëmtoj institucionet e vendit. Unë mendoj që në këtë situatë ku Kosovën e shohim gjithnjë më të vetmuar, të braktisur nga ndërkombëtarët, nga miqtë tanë, dhe më të nervozuar drejtuesin e Kosovës, kjo nuk është një rrugë zgjidhje. Ta fillosh për mandatin dhe legitimitetin e katër kryetarëve të votuar në rrethana të caktuara dhe ta përfundosh pastaj me çedime dhe me hapa që do të jenë shumë të dëmshëm ndoshta për Kosovën, qoftë edhe me largimin e vetë Zotit Kurti nga drejtimi i qeverisjes, është për mua është një aventurë shumë e gabuar dhe me një kosto shumë të madhe dhe mesazhi im është ky që Zoti Kurti duhet urgjentisht t'i thrasi arsyes, t'i thrasi dhe sigurisht edhe atyre që i përmendi kulla përfaqësuesit politik, institucional dhe gjeni konsensus të gjërat. Të rikthehet një orë më parë në komunikim me partnerët ndërkombëtar. Sepse nëse nesër ata do ta lënë vetëm, përgjësia është shumë e madhe mbi Zotin Kurti dhe unë nuk do ta dëshiroja që Kosova nesër të ketë tensione, unë nuk do të dëshiroja që Zoti Kurti të vazhdojë të njëjtën retorikë. Dhe sigurisht do të dëshiroja, dhe këtu pajtohem me Ilirin, që KFOR-i në bashkëpunim me forcat e sigurisë të Kosovës, që kanë identifikuar figura kriminale në pjesën veriore, ti largojnë nga territori sa më shpejt. Okay.